Në 25.742 maturant, 399 prej tyre kanë rezultuar mbetës në provimin e gjuhës së huaj. Ndërkaq, 216 kanë rezultuar ekselent duke marrë 10 absolute. Kalueshmëria për këtë vit akademik regjistrohet në 98.45% me një mesatare note prej 7.8. Krahasuar me vitin e shkuar janë rreth 1.000 maturant më pak që u nënshtruan testit dhe 2.000 më pak ndaj 2 viteve më parë. Në 2024, 952 maturant kanë marrë notën 4 duke mbetur, ndërsa 119 arritën të merrnin notën maksimale 10. Duket se viti 2025 ka rezultuar me më pak mbetës në 4 vitet e fundit në gjuhën e huaj. Ndërkaq, në proces të vlerësimit mbetet testi i dytë që u zhvillua në datën 10 qershor për gjuhën dhe letërsinë. Më tej, në datën 17, maturantët do të rikthehen sërish në banka për t'u nënshtruar pyetësorin mbi matematikën dhe më 24 do t'jetë prova e fundit që i përket lëndës me zgjedhje. Pikërisht pas tij do t'japin fund kapitullit të shkollës së mesme. Me rezultatet e marra, ata do të duan të ndjekin universitetin, ku do të plotësojnë formularet online në bazë të formulës merit preferencë.